Pas një përkeqësimi të thellë të situatës politike dhe ekonomike, komuna Ulqinit gradualisht po del nga kriza, duke kthyer bashkëveprimin mes palëve politike dhe duke rritur besimin e qytetarëve. Këtë optimizëm e shpreh kryetari i sapo emëruar i komunës, zoti Nazif Cungu, i cili flet për objektivat, por edhe sfidat e kësaj komune në të ardhmen. Korrespondenti Ali Salaj përgatiti kronikën. Kryetari sapo emëruar i komunës së Ulqinit, zoti Nazif Cungu, vlerëson se situata ekonomike dhe politike në këtë komunë çdo ditë më shumë po përmirësohet. Ai këto komente i bëri në një intervistë në Zyrat e Amerikës, ku shprehu optimizmin për të ardhmen e kësaj komune bregdetare. Kena filluar që të kthejmë një optimizëm tek qytetarët në rend të parë dhe të shlyejmë disa borxhe të cilat janë grumbulluar pra në periudhën e kalueshme. Evidente ka qenë një menaxhim shumë i dobët i komunës së Ulqinit për atë arsye edhe ka ardhur te kriza si politike, e cila ka pasur si pasojë edhe situatën ekonomike. Zoti Cungu vuri në dukje se pasuritë e mëdha të Ulqinit të njohura jo vetëm në vend, por edhe në rajon, siç është Kriporia, Valdanosi dhe Via Bregdetare, do të mbrohen në mënyrë të veçantë. Sa i përket mbrojtjes së ambientit, ne kemi edhe obligime partiake programore, të cilat janë të përfshimuara, pra mbrojtja e të ambientit, por njëkohësisht edhe i kena në marrëveshje të nënshkruara me partinë në pushtet. Kështu që i kena edhe përfundimet e qarta të kuvendit komunal, edhe ato përfundimi ishte 20, besoj se do të vazhdojmë që të mbrojmë ambientin, por njëkohësisht edhe të bëjmë valorizimin e atyre pjesëve në mënyrë ashtu si që do të merre në vesh në nivel të kuvendit komunal. Kryetari komunës së Ulqinit, zoti Cungu, thekson angazhimin maksimal në përgatitjen për sezonin turistik të Ulqinit. Rregullimin e përgjithshëm, pra parkingun, parqet, trotuaret, ndërçimin publik, furnizimin me ujë të pishëm, pastërtia në rend të parë, pra kena marrë masa dhe janë duke shkuar pra në një nivel shumë të lartë dhe besoj se edhe turistët do të vrejnë këtë gjatë këtij sezoni. Ndërkaq për bashkëpunimin ndërkufitar, zoti Cungu vjen duke realizimin e disa projekteve të rëndësishme me qytete tjera në Shqipëri dhe rajon. Deri tash na kanë realizuar disa projekte, si me Tiranë, me Durrës, edhe me Shkodër. Normalisht edhe me qytete tjera si në Itali, Kroaci, Sloveni, pra të gjithë ato të cilët marrin pjesë në këto projekte. Në rend të parë janë projektet IPA, pra ku janë fondet e bashkimit e Europian, dhe ato janë mjetë grante të cilët i ofrohen komunave enkës për këtë bashkëpunim. Ne në periudhën e kaluar kene të tek shumë mjetë, por këto fonde do të kenë mjetë shumë atë mëdha dhe duan që të përgatiten kuadrat. Zoti Cungu e përshkruan si tetë efikase marrëveshjen e bashkëqeverisjes vendore të katër partive politike, e cila gjë sipas tij po ndikon në zbutjen e krizës politike dhe ekonomike në të cilën më së gjysmë viti u gjend komuna Ulqinit. Për Zyrën e Amerikës nga Ulqini, Ali Salaj.